Qefi, kush nuk ka qef të shahet, kush ka qef të shahet, le të Po futet. ky muhabet më vaj mos më dhën lekët, ja kanë qirë rob të burr. Vllai, kush ka qef të shahet, le të Jo më ne futet. s'kena fol në herë o bishe, gjithë kanë dalë tu fol tu, po ne s'kena fol në herë, po të paktën lek. Po lekët e mia unë do t'i marr më vlla, po ka 5 muaj më vlla që s'kena marr lekët, turpi i Zotit o vlla. A kupton vlla, hajde futuni prap në Fiber. Ç'a të fut në Fiber, në ju s'po na jepni lekët që kena 5 muaj që kena marr. O plak, mu Vila. më erdhi inat, mu më erdhi inat se okay, kishim me i marr lek, s'kishim me i marr lek. Po kur ti thu hajde futu se i merr lek për 24 orë, ne futemi prap. Tash i ti e çon prap i javë, ne të marrim prap, ti e çon prap 2 javë, 3 Po javë. bishe, kam transferu lekët thot 15 ditë waiting. Kupto ti 15 ditë 100 euro, qia rob, tu prit 15 ditë për 100 euro. Unë 100 euro i fitoj këtu për 3 minuta. I marr lekët në sekondë. O Paula! O Lamberto! Po ja, o ti ka me dal aplikacioni gër gër bur. Po jo, mos edhe Jo, lekët aty o, çka vlla. kam kam me i marr Jo, cent jo, o, cent. plak. O Lamberto, please ta marri loj me kozin. Unë jam kështu o kozak, unë prap shkoj Fiber, që nesër, që sot. Po të më pagujt më këta të më japin lek për 24 orë, o vlla, se ne jena për lek tonë. Ua, nënë Po, e po, motër, o shok, kam 7000 euro, kam 3 muaj tu u lut me marr lekët e mia, o shoku, tu u lut për Muhabeti është kështu o kozak. Ne kena bë të gjitha muhabetet. Dakor, s'na jep lek, nuk ke mundësi me na i dhën. Po jo, më Rregull. pishë se unë i çoj piranjat, si merr kam lek, ç'a do thënë? Qa piranjësh? Kush? Piranjat e re, ç'a do thënë? Jo, Lekët. ja ku e ke piranjën këtu, jo. A, po. E di qa bëjmë? Ti mo ti marr lekët, unë e shife ti. A i çoj ajo? E di qa bëj unë? O Paolo! O Lamberto! E di qa bëj unë, o koz? Pa i ka vari leshtë, por o çuna me rëp shtëpia, ju kam thënë shumë njerëzve futuni boni, po rëp si na tu marr as lek as asnjë gjë, vari Veç kartë. like, veç like, veç like, veç like, veç like. O vlla, Vaj. ndoshta unë po them, do pres deri të hënën. Po si Po mora qa me lek, po, printes ti japin lekët o vllai kot po ka mirë, gjo, mirë, më gjo këtu, ja po e ke deklaratën këtu, çfarë po të them unë. Po Nëse nënë deri mo të të hënën. po i more lekët ti të hënën mua edhe më shim byth. Mirë, okej, po nuk i mora lek deri të hënën, maj, hajde më shiti mu mbyth nëse ti shef më në Europë të futet live Fiber. E di çfarë bëj unë? Se unë jam budall, unë s'kam punë me ty, do dali herë si zotri dhe them, o çuna, tash unë kështu e kam hallin, kështu e kam problemin, a ka mundësi mos me fut njëri live, se bëva ki me u fut në njëri live, e di çfarë bëj unë aty? Kush hyri live Greca? Ti qifsha rob, mos hy live e kar. Kush hyri live Kozaku, kush hyri live tjetri? Do i them unë mos ty njëri, s'kam ose më jepni lek, e të vet hy në njëri. Të bëj horrun këtu. I të kyç çelësin e derës, hajde më gjeni. Tu i sha për ditë, me rob, me kush Jo, futet se live. s'ke, jo, Greca, s'ke punë me lojtarë, se lojtarët e Pa mund. plasi trapi mua vllai, lojtar, hajde, mbyllë derën dhe mos e fut shtëpi, ç'a do të shtëpia asmi tim ti dreq. Ja, ja, se të në të vërtetën, vlla, të në të vërtetën ata na kanë respektuar, kupton po. Po pse? Ja. Po plak. Po ça do me respekt se kaq s'ka bë plakën time tatuazh, o kos, mos ja shi motrën. Je bë faj për një tatuazh. Ka bë plakën time mër burr. Ti që ke, rob ta ke bë dhe faj për një tatuazh, pa shkok familjes. Shia, më, sa lek dhanë për atë? O vlla, nuk kam bë plakën time tatuazhën, o kos. Qa do që të pagujnë më ato nuk ka vlerë kjo. Qa do që të pagujnë. Më japin lek veç të kot, mos të mbyllet Fiber, më thotë o Gres ta 5000 euro në muaj, prap s'kan vlerë. Po vjen i natë kur vjen puna kështu, bu. Vllai, për të na respektu, na kanë respektu, s'kena goj me Na ka po mos të ishe ti unë e tjetri, do ishin ata? Me që Jo, po flet jo. për respekt? Ah, pra, na pas nuk po na ka respektu, po nuk është se ja kena lënë mangun e respektit. Po jo ma blok se kanë pas ata interesin që na kanë respektuar. Ne se kena lënë kujt interesin mangut, ne çfarë s'kena bë atje? E ka çunë njërin Fiber 30.000 vetë, 60.000 sa kena çunë dy live i Fiber? Po vaj, nuk duhet me, a kupton, me ja shkel të mirat për i të keqe, po. Po vlla, nuk po ja shkelim për i të keqe. I e keqe është kur bëhet i herë për i kohë. Tash u bë 6 muaj, kur tjetri burri që është burrë, vllaja, por robi që është rob thot, o vlla, ka ndodh kjo, po marrim këto masa. U mor kjo mas, u mor ajo mas, të hënën do marrësh lek, kaloj kjo iku, okej, do merrni lek për 24 orë, fillojmë, fillojmë, shkum prap tu hy, ne prap tu i thën njerëzve, prap tu marr shok, tu i fut, Ç'a ti them, unë tash më ka ardhur ka lek shoku im. Ore, kam 15 ditë sot, o 14 o 15 që thot waiting për 100 euro. Qia motrën, 15 ditë 100 euro, qia motrën, du Po plak, më erdhi shoku im, më erdhi shoku im për me u tall, tha po gjuj 1000 euro në Fiber, tha kod për me u tall, merri lekët dhe më jep 500. Kam ngel dhe 500 euro aty për t'i dhënë tash ju. A do me ti gjujtëm një 3000 euro i kam aty, euro. A mi jep. Lekët. Qa t'jap? Qa t'jap? Kush ka në njëri në live Fiber, t'ja gjujmë lekët. Kush ka në njëri në loj? Oh, koz. Tash i hape lojën merre seriozisht maj dënimin, lojën tjetër, se e kishim të bë Po se muhabet. kishim, jo më rëpshe se kisha menë, më vdek familja. Ha, okay, hajde të hapim me parfuma. Hapim parfum. Dhe është lojë e lezetshme me parfuma. O Paula, o Çuna, çe, o Paula, shumë shumë Çuna, shumë si fort, kena o marrë Paula, lekët, o Mario, o Sara, Gjoni pak. Lekët, apo se qia rëm, kena 500 alla shumë. Luj, Aleksi nuk hy më në Fiber, o bishe. Me rëp Aleksi e ka fshi, e ka fshi fare adresën Aleksi E ka fshi Fiber. fare Aleksi adresën, Po, nuk hy më. gjeje çik si çohet me parfuma se s'di me kështu. Alex Visha, rëp, pas ke pas drejtër. Pas ke pas drejtër. Alex Visha ka pas drejt, po mos jetë për Alex Vishën s'do isha hiçun atje, po. Rëp, pas ke pas drejtër, Alex. Më fal. Ku është ai Alexi, rëp? Kam i vënë job i TikTok, rëp, për çunin. O çuna, gjoni pak, o çuna, please. Please, gjoni pak. Ju ça jeni këtu gjithë me komente me gjoni pak. Mos kërkoni fare për parfumin aty te giftet, veç shtype këtu lart te parfumi dhe del direkt. E këtu çoheni. Bravo. O Mario! Se, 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 Ismail, O, no çuna Tori! mytin, no kresë ta lidhi shivën, E, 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 bëni gjithë bashkë, bëni gjithë bashkë, bëni gjithë bashkë. Aman mor mos e lini me na ik, shtypeni këtu se del gifti parfumit, nuk bën asnjë lloj pike tjetër, as zemra as gjë, veç parfuma duhen. O çuna, mos e lini me na ik kështu kozi mor burr, shtypeni pak këtu. Shtypeni pak këtu. Shtypeni pak këtu te parfumi. Por ça jeni të bë mor burr? Por ça jeni të bë mor burr? O ma. Shtypeni pak këtu te parfumi, këtu dali parfuma dhe veç shtypeni gjithë. Pa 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 ha. Po këto problemet, a i ke mbyllë më zemër. Ka problem. Sherret pra gjona. Ka me asnjë unë o vllai. Greca O, është Tor! arrin. O Sara! Sa rrukarin Greca bisha, Greca veç probleme dërë. Veç like, veç like, veç like, veç like, veç like, veç like, apo s'ka marrë dhe zemër të shiun. Dife nesër, se do jemi i ven nesër, pas nesër, të premte. O dush, respekt, o raketa 07, o dush, këputu i erë, bablo. Ej, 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 shtypeni, shtypeni, gjithë, shtypeni gjithë, parfuma, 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 Nëse më parfuma, çoni 150 parfuma, më vdekshin rëpt e pi godën e funit me ex, për kokë familje. Gjithë se kene me parfum. Ah, mano çuna futeni gjithë me O parfum. dush, 150, 100 parfuma e kthej me ex, ngelin 50. Se, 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 në Vlorë je, jo mër Bruno, jam në Tiranë. Dy ditë isha në Vlorë. A të kanë kthy përgjigje ata të Fiberit o Greca, apo nuk të thënë hiç? Ëm, kanë kthy. Sa të kanë thënë? Prit gomar të bibar. Jo, më ka thënë këto ditë. Do ditë, e mirë. O çuna, U bë viti thuaj. veç like, o çuna, veç like, veç like, veç like, veç like, ec, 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 ec. O Greca. Pa mirë, tash i ça të bëjmë, i morëm, i morëm, si morëm, do bëjmë dhe ne ça na kanë bë, do t'i vejmë se na kanë ardhë dhe Në di. t'ja lëm barazim. Veç like, veç like, veç like, veç like, veç like. Greca ka 13.000 ke Greca, a? 13.000. Pas ke i top me lek, më vaj, ti kishe në TikTok e kishe marrë në sekundë më zemë. A marr. Si merr më ato Greca, problemi ke. Are marrë në borë si si marrë. O Eriona, je Do lan dit varikarin, çaj dorë. Po, Paula! O Uza King, O Paula, shkëputi a, Uza ej, King o ka çuna, pi futeni got gjithë me. bashkë. 5 minuta kena to, Uza King, edhe 5 minuta. Qa Paula është? Qa Ta pi Paula direkt me. është? Oj, Ta pi direkt me, gangstere! ki shiva motrën dy viza mall shtashër. Mos shaj, o kot, mos shaj për burr, kam vlla. Ec, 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 çfarë mos shaj. Ej, a, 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 O Uza King, vetëm për Uza King e kena Kena deri këtë në orën 5 e gost, ja bëjmë O qefi Uza këtyre që janë me King, o Algjeri. Uza King, me ex, për ty o karter, ja shi motrën e marri shishe tjetër, ja fusi 3-4 viza, marri kallashin e s'ma kari fare. Po, 120 parfuma, o qa ka bë Paula. O, e tusha! O, tusha! O çuna, ec, ec, a, man, kush da marrë njëri këtë lojë? A, man, please, kush da marrë njëri këtë lojë? Story ka me nxjerr. Story ka me nxjerr. Vesh kush ja marrë këtë lojë kozi, se ka me nejti Uza një King, minutë. aman, mos e lerë. A qa të bëj kjo Paula? A ti kisha ja dy, a ti kisha ja dy tre veta si Paula mër burr. Dy tre veta ti kisha si Paula. Dy tre veta ti kisha si Paula mër burr, ta kishin degeneru lojën. Please, mër, o çuna s'kena. O Tori! Ec, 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 o Azza King, o mos Tori, e lera, o Tori, mërë. ec, ec, ec. O Paula, futën dhe i tjetër. Futën i dy veta, futën i dy veta se e kapim, s'kena sekonda, 5 sekonda. O Domi! Ec, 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 U zatin mos e lër, aman. Ec, ec, Aman, ec, mos e ec, lër, ec, u ec, ec, zatin. ec, ec, ec. Edhe dy, edhe dy, edhe dy. O, Hajde, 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 do të në rëja, ec, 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 u zatin, e shtu. Shtypni bashkë 2-3 veta, o çuna, please. Jo, are për 20 par. O çuna, 2-3 veta mor burr, bëuni bashkë. E kush i futi këto robotat mor burr, kush ma çoi live 11000 veta? Ma ka Opinion. O pinjoll, liqi se më futën robota, kush ma çoi live 11000 veta mor burr. Otor, otor, otor. Jepni tash. Snipe! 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 Jepja, jepja, jepja i goditë, zënë rë, mos e le, o Arnold, ec, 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 edhe pak. Edhe pak, ec, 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 kush është të gjujt? O zënë rë, ec, edhe pak, më mos ja shini motrën, edhe pak, më. Ec, ec, ec! Bravo! E kena tre lojsh, o Gresar. Bravo, 1-0. Bravo! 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 Ta, pra. Bravo! Bravo! O Paula, o Kinge!